gati. Ivan, nga Tirana, te uta një oscilacion i madh, qëfar ka ndodhur? Po, shteve treta ishte oscilacion i madh, ishim shumë mirë kunder Teuta, ishim shumë mirë kunder Tirana, më falë, edhe ishim dobët kunder Teuta. Por kjo është tani mrapa ne. Tani jam vetëm përqendruar për Kuksi, jam vetëm përqendruar bashkë me lojtarët vetëm për nesër, sepse kemi një ndeshje shumë rëndësishme, sepse kemi nevojë për pikat, edhe do shikojmë si do dalim. Sot kemi një seri të fundit, situata është mirë, kemi vetëm një problem vogël me Nikaj. Ai nuk bere servite plot dje, do shikojmë sot si është situata, edhe kjo është situata me skuadra. A dhe qëfar e bënd të vështirë në ndeshjen e shtëpisë me Kuksin? Vështirë, sepse psikologikisht është vështirë, sepse edhe Kuksi ka nevojë për pikët, edhe ne. Gjithë neve tu e di si e situata midis skuadra, sepse 4-5 pikat është diferenca poshtë, 4-5 pikat është diferenca nga to Final Four. Do më thonë, kjo është vështirë, kemi nevoj për pikat mas një në deshe dobet kunder Teutas, tani kemi deturim do fitojmë në deshe dhe kjo është presion për ne. Dhe që kam informacionin? Ata futbolistëri këtejnë do të hyrë për sëri titular? Po gjithemi gati, do shikojmë sot është stërvit e fundit, gjithemi gati edhe kunder Tiranas ishim pa Pecani, pa Ramosi, pa Rabiu, prap berem në deshe mirë, kunder Teutas ishim gjitha gati veç shaqe dhe portieri Marko, prap ata lojtarët bere dhe turim, do më tonë kemi lojtarët gati, kemi 25 lojtarët dhe sot do vedosim bashkë me stafi kush do filloj nesër. Ivan, dy herë kemi luajtur me Kuksin, në dy turët e para të këti sezonit kemi humbur në deshe. A me ndoni se edhe në takim në tretë kemi të njëtin fakta? Nuk kemi humbi, jemi humbi vetëm një në deshe. Një ishte barazim, por ti e drejtë, nëse jemi shikoj statistika, nuk kemi mirë kunder Kuksi, por statistika është do provojmë, do nëndrojmë statistika, do më tonë është e vështirë edhe nga ana statistikë, por prapë jemi vetë mendim pozitiv gjitha si do fitojmë nesër në deshe, dhe kjo është deturim për ekipi Skënderbeu, për gjitha, nga tifoza, sepse kemi edhe një borxh tek tifoza, do më tonë jemi vetë mendim edhe njëherë, si do dalim nesër, si do luajmë mirë, si do fitojmë në deshe, sepse kemi nevoj për pikat, kemi nevoj do kapim një jetë prapë mirë, do futum pak prapë skuadra në një rruga duhur. Në që se Nika në nëzbet gati, do keni ndryshim taktik, apo në izonësim ko përkom, dhe keni parë në stërinjën e fundit, randin në djafë, në doni se do si të tim? Do shikojnë sot, nuk mund të them shumë gjera, kemi lojtar prapë, ti e drejtë, nese Nika eshte jashtë, kemi lojtar si Lika, kemi lojtar si Muarem, kemi lojtar si Mojse, si Uqe, si Ivani, do më tonë, mund do gjem një opcioni mirë për skuadra për nesër. Sot është stërvita fundit e tashun edhe bashkë me stafi, me lojtarët, do shikojmë si do bëjmë me mirë për skuadra për nesër. Vëzër veqë edhe i pyte të fundit. Këto luhatje, me gjyhimin tuaj, a vinë për shkak se këtë grup lojtarësh nuk e ka përvojnë e duhur për të përbaluar presionin e një kategorie si kjo? Shikoj tani, vetëm ne futboli shqiptar, ka vetëm du skuadra ka vazhdimësia. Eshte Ignatia, edhe Shkodra. Shkodra mas to 6 fundit javës. Gjitha skuadras, si Tirana, si Partizani, si Laçi, si neve, jemi një fitore du humbi, një fitore një humbi, du barazim një fitore, du më tonë, edhe kjo është per Skënderbeu. Tani, do është edhe problem është pak e eksperiencë, do është edhe problem psikologikisht, por kjo është mund të temë deri tani normal. Pastaj, prapë, kampionati është shumë e shtirë, kemi vetëm nevoj për pika, tani jemi në midis faza 3, kemi edhe një faza fundit, faza 4, do më tonë, tani gjithë skuadra vetëm mendoj për pikat, edhe neve njësoj.
Falënderit, falënderit. Ma diplomat në përgjigje s'ka, ndje ka që diplomat sa se kejtë.